Shok, sepse ti jemi në fund, doja të dëgjoja në fakte dhe Kreshnikun si do ta trajtonte. Në emisionin tim, parashikimin unë kam trajtuar shumë thjesht. Policët e Ulan Ballës dhe protestuesit e Sali Berishës. Kjo është ajo logo që unë i kam vënë në emisionin tim. Kjo është mënyra se si do trajtohet në të ardhmen kjo çështje. Në këtë koncept e parë në... Por kjo është në mënyrën e trajtimit të emisionit tim se si e pash ditën e hënë. Sot jemi të martë. Nesër ka prapë seancë. Ka i prapë seancë. Mënyra ime është ndryshe. Mënyra e të parit është... Jam marrë për Maltezi ishtë në Burg se i mori 5% të gjithë pronarëve. Kjo është kundërshtuar nga... Si pas pakut, nuk jam unë as prokuror, as gjykatës. 5% që nuk është ekzekutuar, është kontratë që bëhet mes palëve private. Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, ndërkohë që vlera financiare, që përmendët 5 milionë, nuk është prodhuar nga 5%. Është prodhuar nga rizhvillimi i pronës dhe parave të futa. Dhe nuk bëhet fjalë për 100 metra, po bëhet fjalë për një rreth 1200 metra. Shiko, e di sa është 5% i Maltezit nga 2005 deri në 2013? Nuk të se di se s'kam bërë kontabilitetin e gjithë. Ka të tjere dirama e kanë 12%. Jo sa Maltezi 5%. 12 e ka quar në këto moment. Nuk i di këtë pesë. Por, kjo, nuk do të thotë që Maltezi ishte i pafashëm. 12 është sot. Jo, jo, që bësh një marrëdhënie, që bësh një kontratë, që bësh një kontratë civile me spalve, nuk ka lidhje me drejtën penale. Nuk da më erë, ti fole 20 minuta. Le da lidhje ka me 20 minuta. Po, digjo, po flasim gjëra, do bëj vetëm këtë gjë. Okej, përfundoj Sokolit. Ska problem, jo. Nëse do më japi përgjigje Sokolit është, kemi pronarët, jo Maltezi. Janë 5 familje me 64 pronarë. Dhe si ata dhe rastet tjera, po rasti konkret, kemi pronarët që kanë fituar drejtën e pronësisë dhe më pas të drejtën ta zhvillojnë, pronën e vetë, dhe debati është, a duhet, prokuroria thotë, si ka mundësi ti të bësh ligje në favor të pronarëve, këtë thotë prokuroria. Dhe kemi rastin e Arabit në Durrës që ka marrë pronë më të madhe strategjike. Ta fusim në Burg, që është me 3 euro metri. Nuk do të thotë kjo që mos qoj Maltezin në Burg se kartë Arabi. Është me ligj. Po që jam përfitus të lutëm. Jo, një sekundë. Po krasimin dhe bëj njerëzit. Dhe është me ligj posaçëm vetëm për atë. Kjo është diferenca që është me ditë dy rastë. Po ta bëra pa fashëm e diramën? Jo, se bëre pa fashëm, jo. Unë thash, nga 5% ka shkuar në 12%. Atere si me ndojë unë kryeministrat? Kryeministrat në këtë mënyrë vetëm kanë dhënë vendime kolegjale. Nuk shkonë, edhe gjithë e dimë. Përgjësia dhe rëtje. Nuk ka përçkuar Sali Berisha në Burg në këto moment. Maltezi ka për ta bërë këtë Burg. Dhe ka për ta në mënyrën se si spaku e ka nisur. Tani, ka një gjë, kur Zoti Berisha vendosi vendimet e ti, ishte Maltezi a i që përfitoj 5%. Unë nuk e di kush është pikërisht sot, sepse spak nuk e thot, ura u e ti me emra, por spak nuk thot kush përfiton sot 12%, sepse a i 5% e kishte. Shqipëria po ecën dhe për para. Nga 5, shkoj 12%, por rritët më dhe përqindja, ka shkuar 12%. A thua, pa ka një lidhje, Zoti Rama, në këtë moment nuk ka e dhëndër. Zoti Berisha e kishte një dhëndër. Po ka një vla, ka një vla. Ore vla, që është ja kapër drejtori i klubit partizan. Që spaku ka një vla, sigur spaku. Zoti Berisha, nëse spaku do t'ja nxjeri Olsin pas nesër, ose mas i viti, përse kush ka ndërmën të të tia? Nështë ato të ka ngrën kumbla në basku rizitim, po që si themi ati. Po le t'i japi kumbla, unë personalisht, unë po plasë për vete. Edhim që klubit sportiv partizani me drejtor Olsin, i është dënjë Ja, unë di një gjë se e dëgjova. Pa dashur, i kanë dhënë një repart ushtarak për klubin sportiv Partizan me shoa privat. O, e rëtë se qonë në spak më. Ore, nuk ka rëndësi mërë se e shpura e qështë. Po jo mërë, po ta qoshë mërë burë, se si s'ka rëndësi. Kjo është.